Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja, ku takojmë sërish në edicionin informativ të kësaj shtëpie informative. Si zakonisht lajmet do t'i fillojmë me aktualitete që kanë të bëjnë në rajonin tonë, ku me sirash do të keni mundësi të përcilni edhe informatën pasi me startin e këti viti të ri, Ministria për Punët të Brendshme në Tibër dhe dysa qytetet të tjera të vendit vendosi që të funksionoj organi për punët të brendshme, që është emisja ardhur edhe për Dibranët. Gjithashtu, në këto lajme mund të përcilni edhe për Florina Rusi Marku, që është një ordinance e cila bën papagesë të gjithë kontrollat për të gjithë gratë interesuara të vendit dhe jashtë vendit. Këto dhe informatat të tjera do t'i ndiqim me një herë në vazhdimësi. Me startin i këti viti të ri, Ministria për Punë të Brendshme në Tibër dhe disa qytetet e tjera vendosi që të funksionoj organi për punë të brendshme. Deri në fund të vitit të kaluar në Tibër, funksionon të stacioni policor. Tani me fillimin e organit për punë të brendshme, u emërua edhe kryeshef që do të thotë se është rrit pozicioni stacionit policor. Kryeshefi posa emëruar Arben Dumani tani është më në krye të organit për punë të brendshme, dërsa komisari stacionit të policisë është Argëtin Vojnika. Dhënia e ingerencave të stacionit policor në organ të brendshëm është në interes të qytetarëve. Sëmundja e kancerit në gjinë viteve të fundit ka marrë përmasa shqetësuese në komunën e Tibrës si dhe në komunat përreth. Fal aktivitetit të ordinancës private pranë Fondacionit Florina Rusi Marke, në shumë raste e bëhet zbulim i hershëm i kancerit në gjinë, me çka mundëson edhe shërim të suksesshëm. Fondacioni Florina Rusi Marke është themeluar në vitin 2003 nga biznesmen i njohur Dibran Turhan Rusi dhe jep një kontribut të madh për shëndetin të gruas, jo vetëm në komunën e Tibrës, por edhe më shumë në komunat të tjera të vendit dhe në pacientët që vinë pa pagesë si nga Kosova ashtu edhe nga Shqipëria. Fal aspektit humanitar të këtij fondacioni, mesatarisht gjatë një viti në këtë ordinancë kontrollohen pa pagesë afro 600 pacient. Kadri Eduka nga kjo ordinancë informon se për 16 vitet e kaluara janë zbuluar afro 90 raste të cilët kanë patur kancer në gjinë. Duka, duke marë parasysh se këj fondacion ka ekspertë njohur të kësaj lëmije si që Nino Vasef, onkolog dhe bashkim cami rengolog, ka një rritje të dukshëm të pacientëve që kontrollohen. Po ashtu, ordinanca në fjalë posedon me të gjithë pajisjet më moderne botërore për zbulimin e hershëm të kancerit në gjinë. Specialisti onkolog Nino Vasef, i cili tani më është një emër i njohur në sferën e onkologjisë, jo vetëm në vendin tonë, por edhe jashtë kufive, thosë se ka një rritje të pacientëve që ballafaqohen me sëmundje të kancerit në gjinë. Ai, i cili është i angazhuar edhe në ordinancën në Fondacion Florina Rusi Marku, thosë se kjo ordinancë jep një kontribut shumë të madh rreth kontrollave të grave dhe zbulimit të hershëm të kancerit në gjinë. Përveç kontrollave pa pagesë, ky fondacion sipas programit vjetor organizon edhe ligjërata. Në rast se kur zbulohet kanceri në gjinë, pacientëve u mundësohet të vazhdimi shërimit dhe ekspertët të angazhuar në këtë ordinancë në kontinuitet ndjekin dhe sëmundjet të pacientëve deri në shërimin e tyre. Duke marrë parasysh nevojën për kontrolla të rregull, por edhe stafin profesional në këtë qendër, me që kontrollat janë pa pagesë për çdo ditë, mund të takosh nga qyteti Tibrës, nga fshata të Tibrës, por edhe nga shumë të qytete të tjera si dhe nga viset kufitare të Shqipërisë, por edhe ka nga Kosova. Ministria për Bujqësi, Pylltari dhe Ujëra ka lajmëruar se është nënshkruar tender për ndërtimin e sistemit përpaditje të fushës së Tibrës. Sipas përfaqësuesit të kësaj ministrie, në njësinë të Tibrës bëhet fjalë për fazën e parë në të cilën bie realizimi i projektit si dhe edhe nënshkrimi i tenderit. Pas fazës së parë pritet që të fillojnë edhe ndërtimi i sistemit. Bëhet fjalë për ndërtim të ri të sistemit përpaditje të fushës së Tibrës. Me projektin ndërtimi i sistemit pritet të kushtojë 12 milion euro. Deri tani ndërtimi i sistemit përvaditje të fushës së Tibrës edhe i pas dëntimit të rrësishëm të stacionit i cili ishte në afërsi të liçenit të Tibrës. Pas 15 vitesh të mos funksionimit të sistemit përvaditje, si pas shoqatës së bujqve, dëmet janë të mëdha. Me institucionet e pushtetit vendor, para disa viteve, Ministria për Bujqësi, Pylltari dhe Ujëra ka realizuar elaborat me çka edhe projekt.
Gjatë këtij dimri, një pjesë e mirë e tibranëve gjatë vikendit udhëtojnë në pushimoret e Mavrovës. Sipas agjensive turistike, por edhe udhëtarëve, banorët në Mavrovë udhëtojnë dhe qëndrojnë më së shumti gjatë vikendeve respektivisht ditën e shtunë dhe të dielë. Në këtë qendrën, thonë në ski qendrën ku ka edhe banor, rekreojnë thuajse të gjithë familje. Në bisedën që patëm me disa bashkëqytetarë që kanë vizituar Mavrovën, u informuan se bëhet fjalë për si ato shfitëzojnë vilat private edhe ato çmimet të jetë të përshtatshme. Me vendim të Komisionit të Regulator për Energjetikën nga mesnata e mbrëmshme, u shtrëngtuan vetëm çmimi mazutit. Çmimi Euro Super BS95 do të mbetej 68 denar për litër, Euro Super BS98 do të jetë 70 denar, ndërsa Euro Dizeli do të kushtojë 62.5 denar për litër. Këto çmime do të vlejnë deri në javën e ardhshme, kur Komisioni Regulator për Energjetikë do të publikojë edhe çmimet e reja. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në rajonin tonë, lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Kryeministri i Qeverisë Teknike Oliver Spasoski në dalje para medjave tha se institucionet duhet të funksionojnë për të realizuar shërbimet e qytetarëve. Spasoski apelon të gjithë ministrat dhe zëvendës ministrat që çdo problem të zgjidhet nëpërmjet dialogut. Të gjithë së bashku duhet të funksionojnë, institucionet duhet të funksionojnë për të realizuar shërbimet e qytetarëve. Qytetarët duhet të jenë të sigurt dhe të mos amenden se si funksionojnë institucionet. Sy kryeministër dhe në kontakte me ministra dhe zëvendës ministrat apeloj që problemet të zgjidhen përmes dialogut, u shpreh kryeministri teknik Oliver Spasoski. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Oliver Spasoski, shoqëruar nga kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Zoran Zaev, si dhe nga drejtori i Komisionit për Marrëdhënie mes Bashkësive Fetare Darjan Sotirovski, sot kanë realizuar takime me partiakun ekumenik Bartolomeo në selin e Partikanës ekumenik në Stamboll, transmeton Anadolu Agency. Si që njoftojnë nga qeveria e Maqedonisë së Veriut në mbledhjen e cila erdhi si rezultat i ftesës së Patrikanit ekumenik për Zoran Zaev, gjatë kohës që ishte kryeministri i Maqedonisë së Veriut, kryeministri Spasoski uroi patriakun Bartolomeu për festën e Krishtlindjes, duke uruar shëndet, forcë dhe të vazhdojë në paqe dhe qetësi si i pari, ndër të barabartët në Kishën Ortodokse të bashkojë të gjithë kishat si motra. Në kumtesën e qeverisë së Maqedonisë së Veriut theksohet se takimi është filluar në atmosferë të këndshme dhe në bisedën e përzembërt është theksuar shpresa që edhe këtë vit Patriarku Bartolomeu në frymën e tolerancës dhe mirëkuptimit të vazhdojë dialogu për të gjithë zgjidhjet, për të gjithë çështjet me të cilat po përballet bota ortodokse dhe besimtarët. Kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut Oliver Spasoski në atmosferën e përzembërt të takimit ftoi Patriarkun Bartolomeu të vizitojë vendin dhe të takohet me besimtarët, thuhet në kumtesën e qeverisë. Ministri i Ekonomisë Krishnit Bekteshi në një konferencë për shtyp sqaron ligjin e ri për investim strategjik. Kjo zgjedhje ligjore u miratua nga qeveria në nëntor të vitit të kaluar dhe do të hyjë në procedurë parlamentare nesër. Ministri Bekteshi theksoi se ky ligj është në përputhje me rregulloren e Bashkimit Evropian për investime të tilla. Qëllimi i këtij ligji për investime strategjike, i cili po miratohet për herë të parë në këtë vend, është nxitja, tërheqja dhe krijimi kushteve për zbatimin e investimeve strategjike në Republikën e Maqedonisë së Veriut, rritja ekonomike, punësimi dhe aplikimi i teknologjisë dhe inovacione të reja, rritja e mundësive konkurruese ekonomike të vendit, rritja e eksportit dhe ulja e deficitit tregtar, si dhe përmirësimi i mërqenjes dhe kushteve të jetesës në të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Me këtë ligj hapet mundësia për cikël të madh investimesh në shtet, jo vetëm në nivel shtetëror, por edhe në nivel lokal, dhe gjithë kjo bëhet me mbështetje direkte nga shteti, sepse projekti investimeve strategjike mund të përdorë ndihmë shtetërore në bazë të ligjit për kontroll të ndihmës shtetërore, thekson Bekteshi.
projekte strategjike të investimeve, si shqaroi ministri, do të konsiderohet projekt që do të realizoj investime prej të paktën 100 milion euro në teritorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, të paktën 50 milion euro në komunat me vendodhje në qytet, komunat në teritorin e qytetit të Shkupit dhe qyteti Shkupit dhe të paktën 30 milion euro në komunat me vendodhje në fshat. Filmi Toka e Mjaltë nga Maqedonia e Veriut është në gare të ngushtë me dy kategori, si dokumentar më i mirë dhe si film më i mirë i huaj, në garën për çmimin Oscar për ceremoninë që do të mbahet më në shkurt në Los Angeles. Nëse Toka e Mjaltë merë nominimin për çmimin Oscar, të të dy kategorive do të jetë filmi i parë Maqedonas me një sukses të tillë. Antarët e Akademisë deri më 7 janar të vitit 2020 votuan për zgjedhjen më të ngushtë të filmave në 9 kategori pasi lista e shkurtuar ishte publikuar më 16 dhjetor. Në kategorinë si dokumentar më i mirë, filmi i regjisorëve Tamara Kotevska dhe Lubomir Stefanovski është në mesin e 15 të përzierdhurve dhe prej 159 kualifikimeve, ndërsa në kategorinë e filmit më të mirë internacional i është në garën më të ngushtë në të cilën hyjnë 9 titull prej 91 të paraqiturve. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Ju uroj shikim të këndshëm. Bashkë, miru pafshim.